Sprovat më të çuditshme të mjekësisë së shekullit të shkuar. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Historia e mjekësisë një pafund sprova të vështira në përparimin drejt metodave moderne të trajtimeve të ndryshme. Por disa prej tyre janë rënjosur në histori si teje të çuditshme, për të mos thënë të tepruara. Në fund vitet 1800 plot trajtime eksperimentale çuan në përfundime të padobishme, por disa prej tyre treguan të ishin pararendëse të aparaturave që sot janë bazë për kontrollet mjekësore. Provat me përdorimin e arsenikut për trajtimin e sifilizit dhe sëmundjet e lëkurës rezultuan të gabuara, duke qenë se arseniku ishte helmues. Sidoqoftë në këtë periudhë, në 1895, Wilhelm Conrad Röntgen zbuloi mundësitë e ekzaminimeve me rreze gjë. Por që në York Times e konsideroi në mënyrë skeptike si fotografimi supozuar i të padukshmes. Por dy dekada më vonë mjeku francez Maxime Menard ja doli të sjellë si risi ekzaminimin e parë me rreze gjë duke përpunuar një aparatur të posaçme. Ishte viti 1914, kur në pavionin e klinikës Cochin në Paris, Menard testoi me sukses grafit e para të zonës së gjoksit. Por çdo e mirë e ka një të keqe. Menard u ekspozua gjatë me aparaturën. Dy vite më vonë, gishti që ai përdorte për ndezjen e saj ju prek nga kanceri dhe kolegët e tij ju desh t'ja prinin. Ky ishte rezultati i parë i efekteve afatgjata të rrezeve që, të cilat me kalimin e viteve do të rishikoheshin në aparatura më të sigurta për pacientët dhe sidomos radiologët. Por kjo është vetëm një nga shumë historitë që ka njohur përparimi mjekësor dy shekuj të fundit. Përpjekjet për të modeluar ambulancat, spitalet lëvizëse, aparatura për dobësim, aspirim, apo dhe trajtuar sëmundjet e mushkërive ishin disa nga fokuset kryesore të pionierëve të mjekësisë. Më poshtë disa fotografi të jashtëzakonshme nga Hulton Archive Getty Images,